Ujrat kanë rëmbyer urën. A kështu? E ku rregullohet? Aty nga darka besoj. Grafike. Edhe ti po shkon? Shumë faleminderit, zë kuq. Rajt miro pash. Te tjetra. Tu një tjetër. Oj, zoti shpis! Oj, zoti shpis! Urdhoni! Tu një tjeta, Gjagja? Tu një tjeta. A kene i lundës e t'ka përzej ma dharë? Ka që me gjele e paske? Kam koqin si kam partë vitë. Koli! Ajë se të përcjelu. Të fusin edhe këto të mallkuar. I shikon? Këto ujra i kanë tretur. Këneta është varri hapur për ne.
Kush është? Jam unë. Baba. Ku qeni juve? Kiraqi. A është pjemi e larës kjo? Ishte, shok, ishte. Nuk i kuptoj. Ka ikur që këtej. Ku ka shkuar, more? Nuk e di. Mje? Stavri? Stavri! Gjall qekë! Gjall! Gjall qikë! Pësikë! Historie gjatë, historie gjatë! Gashpjer, nuk e qenë akoma? Isha, po t'i pënoni tjetër! A, ti kemi qëvar një përgjes, dërsa ty t'kemi shpën në palatin e ti. Shkojmë, Gashpjer. Shkojmë në shtëpi se edhe prindrit të dinë të vrarë më rjovar. Stavri, stavri. Runa, mos të varjera. Mos bardhëmbë, po shkojmë bjën dritare. Ja, sa ti të ngëshetat. Sa herë duhet të thëndë bësh një punë? Hajde! Tu një tjeta për i këtëri. Misar dhe qik. Na. I të birë është për i këtëri, i të birë. Që për shtronë atë? Na në dashur. Na. Stavri. Stavri! Lajmo! Vëma! Stavri! Filoretta! Po ti me qëmë këne! Hajde, të shkori këne! Po ti e për këtë vajzë me shvitane! Të bjenë erë baru të birë. Kur shetë di që kur si larë? Kur se ty të pëlqen të ujët që kur ishe i vogël? Shtriheshe në govat dhe derdhje ujet me këmbe doqka. Laheshe si rosat dhe më bë një qullë. Ishe i mbarë plot shëndet dhe i qeshur. Por pastaj u rite dhe rrenë në mendime. Grua, grua, leri lotët ashtite. Hajde, greu shtroj i tryes. Peshqirinën. Të vitët fërkoj kurinë? Po shtuak që uvejnën. Po si, po si. U tërprove nga unti. Unë të kam bërkukën. Që bënë kështu mëre burë? Po fillon për ardhur djali? A provoj, moj grua. E po s'ka lezit? Gëzuar birë, dhe me një nuse. E dhe te e kam gjetër, baba. Mirë mbrëma, Alex. Mirë mbrëma. Natë në mirë, Natë në mirë, Alex. Natë në mirë. Më parke pritur? Qëtë mirë në zorët në dritë? Vendosëm të shkojmë në fshat që të nëzirim vëlletar për farin e knetit. Mos do të shkosh edhe ti? Nuk mund të ndam nga shoqe. Dhe gjokë të rinë, qysh nesër, te që shdor nga mbledit, prashi edhe nga puna.
Për këtë kemi folur edhe herë të tjera, Alex. Por vetëm kemi folur. Kurse tashti, të urdhëroj. Dëgjove? Të urdhëroj. Sinqerisht nuk e kuptoj këmbgulljen tënde. Unë jam në gjendje që edhe pa punë të të mbaj në mes të të mirave. Mos vallita ka kuptim vetëm që të vishesh bukur. Të kesh të hash e të shkosh në mbrëmje vazhdimi. Por çfarë të duhet ty më tepër? Alex, atë kujtohet që më thosh një. Harroj ato rinë, ti të shtije grua. Të gjitha u dashka t'i harroj. L'amore cuce dal pocio, ga duar c'è lì. L'uftaione del poscon, para partizan, bum! L'uftaione del poscon, para partizan. Skor mi c'è l'andaloia, drive do tiran. Skor mi c'è l'andaloia, drive do tiran. Jemi trima partizanë, vdesim për liri, bum! Po shkoj të fle. Po shkoj të fle. Nuk do të hash? Kam ngan. Më morë në qafë, baba, që më lidhe me njëri të tjilë. Ti më qëpë këne, pëse shkuar në shkollë? Të pris një aty, e kemi rrugën bashkë. Ashtu? Po nga i diti se ku shkoj unë? E di. Oj, oj, falë zeshka. Stavri. E, moj. Mos shko. Rina, ajo nuk ka fajë, Stavri, të dinte të vrarë. Ma Alex Mushi. Fabri! Lorita! Shko se po të presin shoqe. Thank you.
shikoj njërë nga xhaxhi? Aha. Ke ngrën shumë. Edhe unë shohë ndra kur hashu dhe flenë në kraun e majtë. Ashtu? Partizan, kaput, kaput! Partizanist, kaput! Fashist, kaput! Fashist! Partizanët nuk vdesin. Nuk vdesin. Lezhur. Prisni një ditë. Si e më bjëtë? Mirë. Si shkon? Mirë. Si gjete nga shtëpia? Mirë, falemderit. Shqyrë që këtë dhe shëndosh. Falemderit. Në zotrote, qalke. Sot më shtimi një taksë të rej. Duhet të paguaj 1,5 milioni franga ari. Jo, mëre. Mos jenë nga prokolarë ti? Si urdro. Pak të pas kanë vënë. Shoku Stavri, ju pretë sekretari. Ju punoni me atër, kam ardhur para ti. Të thash, sekretari nuk të pret. Ku të vete? Në luëm të mbytem. Ajde, leru avet. Nxirri Florin të nga qypin, nxirri. Jemi në zjarin e punës, Stavri. Duhet të bëjmë të gjitha dhe të gjitha nga e para. Ta shina dolu dhe një punë tjetër e madhe. Duhet të tajmë kënetë. Ne do të tajmë që si vjetë. Kënetë e kise thonë do të uajtë për një qërek shekulli? Ata, ta. 4500 hektarë përmbyten çdo vit nga prend. 6000 ca të tjerë janë kënit. Merre me mend. Përfitojmë 11000 hektarë dhe shpëtojmë popullin nga malaria. Gjë e madhe për ndër. Më thuaj, ku ke dëshirë të punosh tash? Po ku doj partia shoku gjik? Në mbledhjen e fundit, Qarkori mendoi të dërgojë sekretar të komitetit të partisë në kantier. Ti ke qenë komisar. Ke drejtuar njerëzit në luft. Ke një farë eksperiencë. Ne kemi besim se do ta kryesh mirë këtë detyrë. Si thua? Po punë e vështirë më duket. Nuk dje do mund të kryej dot. Kështu nga elektriciteti, do më thënë nga shtyllat elektrikut, kuptoj pak kurse nga bonifikimi, aha, kishë farë, fishek. Në fillim do ta kesh vështirë, po, do të mësohesh. Si u mësua me luftën, e? Me luftën u mësua, po, ndryshe që punë e luftës, luftën. Shëku Gjik, trikotazhi është shtetëzuar. Këtu janë dokumentat dhe letra e punëtorve që falenderojnë partijë. Të lumë, përse që? Dokumentat janë në rregull. Kështi mund të them me plot gojë, drejtoreshë. Dalë që faqe bardhë dhe sukses. Faleminderit, shoku Gjik. E, vendose? Që tani po më shonë kohët tim. Nuk ka komunist sot që të mos ta ketë pisk. Unë do punoj me gjithë shpirt. Përveç, duaj gjithë një ndimën duaj. Ma i sa të mundemi, do ndimojmë. Kur fundojmë punimet? Në faktat i punojt. Nga java do të vinë inxhinierët. Shoku Gjik, ora kaloi, do t'i prisni njerëzit? Sa veta janë? 11. Do t'i pres. Kur je gati për të nisur? Po gjysh nesër. Atëre, po shkojmë bashkë dhe atje flasim me ulsi. Hajde ditën e mirë. Ditën e mirë.
Федарин. Më falë, Stavri. Si nuk më shkrojti një herë? Një letër të kam dërguar nga spitali. Kur? Unë nuk kam marrë gjë. Ndoshta. Ishte ko luftë atëre. Jo ndoshta, por nuk kam marrë. Më thuaj, a je i lumtur? Mos na shohin, Stavri. Nesër filloj nga puna, kështu që nuk do të kemi rast për të takuar. Por veç, nuk mund të ri pa të thënë se do të kem shumë të vështirë të të harroj rinë. Mos, Stavri. Por do t'i vesh zemrës një gurë, dhe do të gëzojmë shumë për t'ishe lumtur me Aleksin. Po, jam e lumtur. Lam të mirë, Stavri. Lufta s'ka mbaruar. Ne nuk do ta lëm Shqipërinë që të vuajë nën thundrën e kuqe. Do Zoti e bëhet ashtu si thoni ju. Por a ka mundësi të mos më ngarkoni një detyrë të tillë? Kërkon të heqësh dorë nga idealet e tua të mëparshme? Nuk më kuptua, Zoti Fulc. Atë ideal nuk më shkuan njëri dot nga shpirti. Puna për të sa munda. Tashti dua të pushoj njëherë. Tua që të si. Kam nervo topa. Ti e dehur. Whisky është i fort. Mundet. Whisky amerikan është i fort edhe i ambël. I ambël dhe i fort. Pije. Sifoni të freskon. Ke haruar se kush i abdi. Mendonë se mund të mësosh me gjendin e re, me forcët e erta, me lumin e shëqëris, me ignorancën që ka dalë në si përfaqe të jetës shqiptare. A, si dashur. E kishe harruar fare, po thuaj këtë emë. E shikon miku im, e kaluara nuk harrohet. Po unë të guptoj, Abdi, të guptoj se të njo. Kjo që ndodhe sot me ty është një gjendje përkohshme që do të kaloj shumë shpejt, ashtu si viski që pive. Kështu pra, këneta nuk duhet të thajt. Sabotoni në radhë të parë punën vulletare. Mjetë teknike, shtini frymën e paniku dhe të mos besimit nërpuntorët. Zvarrisini punime deri ndimën. Pastaj shirët dhe vërshimet do ta bëjnë vetë pjesën tjetër të punës. Vështirësimi i gjendjes ekonomike do të shkaktoj pak ndajsi në popull dhe do të na japin edhe mundësi që ta shtojmë presionin tonë mbi qeverinë. Si do të merrem vesh me ju? Me anën e raporte. Me cilën të dërgoj, se unë vetë nuk vi dot në mision. Mi dërgoj me Zyra Kamingën. E një? E një. Shumë mirë ishte, Abdi. Kështu pra, Kaneta? Nuk do të thahet. Të roj punë të mbarë dhe pres lajme të mira për te. Po me sekretarin e partisë në Kneto, njohte? Akoma. Duhet të ruheni dhe të përpiqeni që ti fitoni zemrën Stavri Lars. Mirë, ja thash emrin? Sigurt. Dhe tani këshilla ime e fundit. Ti e din se komunistët kanë një kokë në vetë. Ata po të zunë me presh në dorë, ta bëjnë të zezë. Prandaj, konspiracion, miku im. Konspiracion. Good night. Good night. Një pemë mbjellur me kujdes do t'i japi një ditë frutet e saj. Qofshi bekuar. Tani më bekoni dhe mua? Ah, zyrak. Juve ju ka bekuar vetë Zoti me bukurinë që ju ka falur.
Kënet e mame. Kam frikë se tharje saj mos ta edhe financën në Republikës sonë. Do fjali ka thënë 20 vjetë për para ingjineri italian që ka bërë projektin. Dhe me të vërtet shëqëria të tërshme eksoniste e thao financë dhe popullë. A, pas keni dhjen një për këto. Si dhe jo për ta duen makineri. Dhe një kohë shumë më e gjatë në e që është parashikuar. Edhe këte ka thënë italiani. Ne, ingjinerët, kemi një gjutë për bashkë. A ishte i huaj dhe borgjes, kurse të shishë pushteti ynë, pushteti popullit. Dhe të thajmë kënete me këto mundësi që kemi. Me këra. Ju keni qenë elektricistë në Mosgabojnë. Pas taj partizan. Po bonifikimi shoku sekretar, është një punë që të lotë të pereku i kokës. E ku kanë njarë që të thajtë një kënete me këra? Ha? Dhe Shqiprilet njasë. Kishin një 15 eskavator. Jo, mirë do qesh o kudrejtor, po ku t'i gjej mashinërit, dhe u shkatruam krejt nga lufta, apo të shtrim dorën të hujve dhe t'u lempeg lirin. Si thoni shokombore. Kjo është e drejt, duhet t'i ganisim e dhemi dorën. Të shojmë. Të shojmë. Shikoni si punojnë si eskavator. Doni 10.000. Për vullnetarët e këni djallë? Po, për vullnetarët. Hajde, hop! Hajde, hop! Përse jemi dhe unë bishinët për djallë? E ku ta erë? Kanë fajtë. Shina duhet ishi vendosë më lartë. Ky sektori juaj, Abdi. U kam thënë, Shukur Stavëri, 500 sopë e zbëjmë do. Si dhe qovë duhet që ndroni me pranë tyre. Për erë të parë ndërtojnë. Pëndaloj këtu. Eo të lip shtot e skavatori. E ku mësojmë do të ne fshatar, ti jemi kokë të rash. Ma, unë fshatar kam qenë. E, gjithë bota më parë fshatar kam qenë, por se janë të gjithë të zgjuar si ty e. Mirë, mirë, po ti të mësosh apo jo? E cili është aju që zdo të sy shoku Stavri? Fjalë me vend, mësoje. Pastaj mere verën për para dhe mbathja nga të katra anë të Qipërisë. Veç po se mundon shumë t'i gjove. Po t'i e sonë, që e fryrë këshu. Lere se nga grinë mushkonjës, le mi ashtë. A i Vasilja komas në imbaroj barangës. Po... Po shkoj e po flasë vetë me dhe. Tu jetë jeta? Tu jetë jeta. Si po ju duket shtëpia? Një farsoj. Se mos në banoni të rjetën, vjesht dhe të largohi. Vasili ishtë këtu? Ta shtisë të dollë. Po ju kush jeni, lutem? Stavri Lara. Ju qenë keni? E kam kujtuar se sekretar partijet do t'jetë ndo një burri shkuar në mosh. Po urdroni brandaj, lutem. Ju falemderit, kam punë njërë tjetër. Po ju ku banoni? Në zyrë. S'keni zënë apartament? Po të regulojmë familjarë njërë pa. Do me thëmë qenë keni beqar? Po, beqar. Ditë në mirë. Ditë e mirë dhe mirë se të na vini. Dy hapa nga e majta, një nga e djatha. Një, dy, një, një, dy, një. Pa
fatë? Asgjë. Shok, nuk i dhe mirë hapa. Unë? Dy hapa majtas, një djathas. Një, dy, një, një, dy, një... E? Në regullë. Hajde. E po qesh që denti këtil dhe nga dhe faqe më faqe dhe barkë më barkë me. E shiko në lërnevica po jo? E sho, e sho. Po ja, që thua ti kësa je? Shtithem, duke të sheshi. U prish dë njaja. Turt! Ta kisha ndor vala je, kisha ndaluar. Po loni më të ruar, more, loni më atë devalice, nore. Do t'alozim, gjasho, do t'alozim. Në ndite. Ta mare mirë, ta mare. Ma fajt të ndesë, shok. Një tita. Qenë ka dhe ma që kujim tu? Dalipi. Dalipo e! O, Dalip! Alte ka sem se nuk qenë ka zonë. Kur bje muzika ta ko me rështruar, si ko marri garkuar. Kur bje fokës duhet kërse si kalere vanë. Ja, shiko! E pas ka marrë ko ka herë, more, birë, more, ha? Do në vici moj, që bëra moj resmen? Na se ta ka munë. Pra dhe, hajde që kojmë tani. Sa i ditë madhe të bënë mbledhje o kasëm. Kënduar gjene sulmus. E. Po këtë prift përse ta ka ndhuruat? Po nuk është prift kërë. O i nuk është prift, po, si, po nuk është shikon sa mjekër të gjatë që ka, ta mam papa Dionisi. Asano birë, pa edin që kajle. Prift i shkjo, he? Jo, bre, gjaka se prahore. Oj, jo, priftore, papa Dionisi, po unë jam kunguar disa erë dhe ka i. E po mundet, gjaka se mundet, unë nuk e një papa Dionisi. Po pëtesha, ka po bejnë me mua këta? O, Shoku Stavri! Ejo, kësëm. Shoku Stavri, falem deri që jem lavdërove për punë, po këtë pritë shmave. Cilin pritë? Ja, këteja. Po, ju është Marksi oj humbur, nuk e një... E, kërës, është pjetë njëri ty! Po, mjë, për mjëre ka dalipi, Marksi, Marksi. E, të hedhë që ma hodhe lë në vitë, jo! Ore, Shoku Stavri, më do pare veri në i firmë se do gjej Belan me gruana ti në shatë të vete. Do më thotë, priv ti thua baba Maxi të kjojzi, veri, firma e të... Ja, që kësëm, pe kam firmosur, nuk ditë këndosht e jo? Jo, nuk di. Po duhet futësh në kursi të mësosh, bile kjo shnese se në vjende mësusi. Ja. Po si? Edhe kjo të duhe, jo kësëm. O, Shoku Stavri, Shoku Stavri, ha? Po gra, do vina tjenë shkollë të mësojnë, no? Edhe gratë që kasëm, edhe gratë. Si për shemull dërë në vica. Gatë hipi! Breko më të rota! Po si pidot! Je trashur më i zezë të rëndojnë mishrat! Hajde se ja tretë këneta! Shoqe, kemi para një vëndbosh. A e nëzëse? Do shtërngomi capo, do nëzë. Edhe ju po vini vulletar, zoti Lazar. Nuk donin të më linin se jam plak, por unë ngula këmbë. Do të lodheni, ati e ka shumë analfabet. Analfabetizmin a ka zënë sytë të mërbirë. A ishë një kënetë më vete që duhet zhdukur. Lëshon. Më falë, Gjallazar. Po shkon? Mos më shtrëngo kraun, se më dhëmë. Mua më shiko. Me mua po fletë. Kushtë të dhalen?
Ata që shkojnë vulletar nuk marrin leje. Këneta thajt edhe pa ty. Si kur të mendorin të gjithë kështu nuk do të thaj kur. I ke menduar mirë të gjithë? Qëfar një ljuje ti, Alex? Rina! Pas ka zënë gjumi, Lonevice! Qështë kështu me jumëre? Gjithmonë banoj. E po punoj më shumë larkë. Në vënd nga qash halin, ti në përët me kam të para. E më të lumë të më Lonevice, prap pasule në paske për, e? Tu thaftë! Po e vëdorën, ore? Hajde, në ma pjatë. Shejta. Na, dalë të dhe. Si unë gryse, zotrote. Mirë, kasëm, si unë gryse ti. Mirë. Që ke këtë? Mbushe, mbushe. Wow, tërë këtë kusi? Mbushe, po të thonë, mbushe. Mos u ngopsh, mos. Haj, mja. Venja, venja. Po mja, sorde, mja. Aro. Tjetri. Ju bëftë mirë. Mirë, në gasën. O vdikim, are, vdikim. Në të bjeku në fisë, jo. Nuk talem, jo. Bëjmë kotë në skotit 2 saat rrugë. Po të barem që themi të në ndërtojmë në një barangë, ose të në e piqatra. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Mbrëma që këmë zosë, mbrëma. Pa më thoni, kush nga ju së dhe shkrim e këndi? Unë. Si të quajnë? Vera Grabocka. Tjetër? O mjë ma qokë, rinë. Dë më thënë, duhet të të regjistrojmë edhe ty? O zotë i mësusë. Po të mësojmë të gjithë, atëre të tjerë gjithë të bëjnë. Se kini e mëri? Ka të mëzisa. Shkëm, provo dhe njërë. Shkëm, hajtë me morë. Shkëm, shoku drejtor, shkëm. Edhe një piket tjetër këtu. Kemi 3 ditë që po ngulim hunjë. Çka këtu shoku drejtor, ndo i madem? U lodhët, e? E po. Shkoni pushonit të shti. Edhe nesër mos dinin punë. Hajde ditën e mirë. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Mm-hmm.
Melakullojëm. Për sëri ma ojtë eskavatorin. Kështë unës të ta përfundoj dhe të kurur. Eh, inxinjer, duhet t'i ganisim edhe jamin tonë. Alo. Si urdhëroni? Stavri. Po filloj me njërë nga ndërtimi ujësielësit. I gjeti tubat. Preta e punë. Shtrati i ri është i tërë i shkëmbë, si që parashikova. Ta shimë mund të themi Fulcit, se këneta nuk do thajtë. Po kjo kërkon ndryshimin e projektit. E, Vasil. Kanali është parashikuar që të hapet në këtë mënyrë. Ne do të qajmë drejt për drejt. Pra shkurtojmë mbi 3 kilometra. Por do dhe shkëm. Ku të dinim ne? E kupton? Për të qarë atë do duesh i 10 raton dinamit që këta nuk i gjenë si kur t'hidhen për pjetë. Nërko fillojnë shirat, vërshojnë lumejt. Dhe i gjithë shka... Po si kur mos t'a provojnë. Kjo është një interes të punës. Kurse e të koha dhe leku i popullit. Pra meri ta dhe futi që të tynë kokën pas shkëmbit. Sot me kaq pak ujë do na lini. U shqyr se edhe kaq nuk do të kishim. Qerrën ja mora një fshatarit. Gjithë qerrët tona ishin të prishura. U zgjuara edhe me një herë Vasilin. Me kujdes, me kujdes. Bejmë dy orë rrugë në ditë. Qaj më shkembin me thonjë, por në lene dhe pa ujë. Kjo zdurohet, Kasem. Mi mbrëma, Shoko Stavri. Oh, mi mbrëma. Nga ishtë që përpesh? Së më heci. Shtë bësh, s'kam fatë. Apo loveni? Nga pak. Punë, punë, së qesh kështu me ju. Ne jemi brezi që kemi lindur për të vojtur. Por me gjitha të, jemi të lumtur. Nuk e kuptoj. Plagosur, i dërmuar, dhe tani na të ditë roptohesh në punë. Me çfarë lumturie është kjo? Puna për popullin, për socializmin, është lumturia më e madhe. Kjo është e vërteta jetës. Jeta do shijuar, Stavri. A keni shkrepse?
Ajo ikën si kjo shkrepse. E si në ndizë dhe fiket me njëherë. Kurse për mua ajo nuk ka fund. Mos valli nuk do të vdisni? Po të vinë brezat tjerë kështu që jeta do vazhdoj. Ej, se kur të ronin vetëm ne. Ju mendoni vetëm për vete, zyrak. E si të mos mendoj. A shte të mershme kur parafyteroj? Se mbas disa vjetëve të njerëzi nuk do të më shojnë me këta sy që më shikojnë sot. Shok Gustavri! Shok Gustavri! Çfarë ka ndodhur? Po zihet shara me punëtorët. Ku? Te kanali. Falni. Se kemi rrugën bashkë? Jo, e kam drejtim të kundërt. Ne jemi mësuar me vështirësit, po këtu nuk është fjala për sakrifica. Ju i kini lënë punëtorë të zhuriten për një pikë ujë. Prandaj unë si brigadier në emër tyre kërkoj të na sillni sa më parë. Nuk ka tu bashok. Sa herë t'u them? I gjesh, prandaj të kemi vënë krye. O po do t'i gjej se t'bën. Në ty se bëhet vonë se si roptohen të tjerët. Dua vënë. Ushani! Nuk u lejo të flisni kështu. Unë jam drejtori. Ti mos qofsh i shkaj deri të re. Ti flet shtu më në maskara. Lere ka zmon për të uke qërun nga tiri. Morra tak. Kuj ti flet ashtu ti përgjezi pliqëm. Bajgojmë. Dhe gjoj, ingjiner. Ti akoma si që moti mban qëndrim prej zotnije me punëtorët. Por dije se sot jemi zotër ne. Ignorant. Alip! Qfar ka ndodhur? Shokët bëjnë çdo ditë nga 10 km rrugë në këmbë. Që nga kantieri deri tek shkëmbi. Ne kërkojmë të na viu i pishim në rregull dhe të flejmë atje ku punojmë. Kërkuan ato që unë si kam. Ju keni drejt, shok. Uj do t'ju sjellim. Edhe çadra, shok Gustavi. Edhe çadra kasem, edhe çadra. Pastu, rrok, shok, rrok. Shkoni, shok, shkoni. Shkoni. Hajde, mu shok, hajde. Ata më ofenduan. Të dëgjova, dëgjova. Sa para bën kultura jote kur s'nderon njeriu në punës? Kam bërë një llogari. Gati 2000 vete lën punë nga një orë në ditë për çeshjen e ujit. 2000 orë punën na shkojnë kot. A nuk të shqetëson një gjendje e tillë? Sigurisht më shqetëson, po ç'të bëj? Pse se keni ndërtuar ujësjellësin? Tuba kërkua, tuba ju zollëm. Ato nuk mjaftonin, shoku Stavra. Pra ndërtoni si e ndërtojmë fshatarët tan. Me tuba, me kanal, me korrita. Dëgjoj, inxhiner. Në fund të javës unë dua ujit. Po më çmend kjo knet e mallkuar. Duhet ta përmbash veten, Abdi i dashur. Zoti Pulls kishte të drejtë. Je grua e mrekullueshme. I parruar, gjithë balt, ta mamë si këta. Kurse ne duhet të tregojmë se dhe në konditat të njejta, qëndrojmë më lartë se ta. Këtë drejtë. Po, je Vasili. Ku ishe, zotim? Leva gazetën. Lezojeni. 37 vetë kanë dalë për para gjyqit. Kam frikë se të njëjetin fat do të apsojmë edhe ne do i ditë. Vasil! Po, po. Shtu do të shkruajnë edhe për ne. Për para gjyqit dalin armiqët e popullit. Frika të cak. Kështu do të punosh gjithë jetën, si hamal? Kujtonë se do t'i kthejnë pasurit që ti ka rëmbyer pa luftuar vetë? Po këta janë të poshtër, të qojnë në plumbë. Kjo do t'u haj kokën. Hajt, pije një gotë që ta mbledhë zhvete. Po me barakën zhbëre. Sonde. Të lumët. Democratiche. Grazie.
Ti ke. Mirëvera. Mirëvera. Person të mbaruam. Dalip, vera jo të ka bërë vetëm një kapi. E po një të zgjellë bishkoj deri, tore. Edhe ti ke bërë për pari me klasëm. Sonte të jeta vetëm 16 gabime. Ti ishe komë mirë vetë në tende që më këtë në rrotë për tokë. Po për shkur barë sa unë e mora treshë. Hemoj, që ma mban kokën si ka unë brazën. Edhe dy ditë më mbetin, Dalip. Nuk të le dikësh. Do të bëjmë një skavatorist dhe do të punojmë në 4 anë të Shqipëris. Po nuk i ka do më vrasë babaj. Nuk të vrejt se të ka qup. Fundi, ti e gruaja ime. Nuk jam akoma, Dalip. Nuk i e por do të bëjmësh. Qështë kjo, aha? Pse kështu flasim unë të ardhe? Të dua. Ta një nëzore mjaltin nga goja. Po ti? Ti lejmë këto tani. Aj të puthemi. Pse? Kështu bëjmë unë të ardhe? Unë jam. Pse rini jashtë ka gjivon? Përse la burin e qytet dhe pata frik të kthesha vetëm në shtëpi. Frik? Nga kush? Nga Ersira. Nga Ersira? I lutem për cilë më ne. Mirë po e për cilë. Këni shkrepse? Në është djegur lampa. Urdroni brënda. Jo, ju falim dhejt, është vonë, njerë tjetër. Ju lutem. Mos më prishni qefin. Urdroni. Ullën. Doni të bëj një kafe, apo dëshironi tani diçka? Mos u shqetësoni, lutem, kam ngrënë darkë, edhe kafe nuk duhet se ble pa gjumë. Atëherë do të pim. Mirë që ju gjeta. Për ndryshe do të pëlqisja nga mërzitja dhe frika. Gëzuash. Gëzuar. Ju kam zili, iri, simpatik, dhe mbi të gjitha beqar. Dhe mos u martoni, në doni që t'ju pëlqej në gratë. Apo ndoshta, dashuroni në ndonjë? Natë në mirë. Stavri! Stavri! Palumbi! Mosik! Që përni kështë zyrak? Mos kam faj që të dua? Stavri!
Infermier! Dal! Ošo! Ich mogli pretran, dan! Sogutavljiš, putoli da lipi, da lipi! Ku? Ja ne batanuš! Shikoni ëndrrat e bukur. Por mua nuk më hiqet nga mendja ngjarja e hidhur që na tronditi të gjithëve. Ku ta gjej fillin në të lëmshëm të rruar? Ku ta gjej djallë gurzi që vjen vërdall në përkënet, që hedh gurin dhe fshedorën? Ku ta gjej? Unë kam bërë qmos! Ti ke të ndurderën, jeni të pyke, a zjemë të ebër. Të lutem bajgojnë, unë kam digniteti tim! Qfar digniteti, mar hajvan? Ku i ke barakat? Ku i ke ujtë? Po kjo nuk dërojë, që Gustavri! Leri më fjallën. Fa ish bërë kyrkë, dhe se ka veshë u njëri. Dëshime tuaja janë në vëndë. Prandaj, bëshkoni nga hapët, dhe më me kujdes dhe primet e njerës në gëtë plasat e përmbysrat. Në biseda ta rëshqasi si njala, kurse mbra pa krave, ta bëjmë të zezë. Tipërisht aty e kemi armikën, se si ka mundësi, që 10,000 vullnetarë të punoj natë ditë, me mishë me shpirë, dhe me gjithë të punë mos a shkoj e gjëmbarë. Veç, mos aroni ama edhe të metat të punën të uaj. Unë e ndje i thellë për gjithësin ti me gjikë. Nga në njerë dëshprojmë aj shumë sa. Mos më plak para kohë, Stavri. Po. Ja, dhe kështu s'ka të pushuar në angrë shpirin ari. Hëndë mërë së dhe djeli të dalë. Të dalë, gjonëm, të dalë. Jua, jo. Kasemi. Dalë. Të prekim, të sinë, të zemë, udhën e marë, të singjallim. Qanë fare, me gjithë se i duke të lapsi me rëndë dhe kazme e pushka. Janë nga këta njerës të dalin teknikë dhe inxinjer të arqë. Atere do të kemi me letë për të ndërtuar. Dhe vitet e para, do t'i kujtojmë me malle nostalgji. Të shkruajmë gjumë tenë, kombinë të ndriqojmë, dhe jo, gjithë të qeshtë e qka qenë, nga dalë të më forë. Shumë e bardhë kjo t'i shkruajmë. Dhe gjithë të artë, do në asjeli një
dritë që të kishim të parë. Kjo dritë do na bjerë të gjitha mirësi. Të gjithë do të ngrerë demet e martirë. Të kini. Në kënetë është një bua lugurëzi që kur mbajt mënd kjo bot a jeton këtu mes ujit e lucës. Nuk hikën a i nga strofula e ti. Ky është malkim nga Zotit. E me gjitha të ne do të thajmë, Gjagjo. Si thoni shok, do të thajmë! Do të thajmë! Do të thajmë! Do të thajmë! Në fillim edhe ne këtu mendonim shoku Stavri, po tani... Ju kërkone të lini punën. Kusht dhe të punojnë vëndin të uaj? Punëtorët tjerë vinë me 15 muajt. Ne jemi të varfër, dhe nuk të dhele sabit marim punëtorë me mëtitje. Pa me ndoni pak, mërshok. A thajt këneta, po t'ikim gjithë që si ju. Kurë në kurës. Përsëri, do në përmbytën tokat. Përsëri, do në qaj mu shkonja. Po janë të korat, more Stavri. Kyshina e karzuar të gjitha për dhe. Pa përqendruar qëndronim se edhe 5 dit janë shkretat. Po po skorëm çdo tamë. Urofa, urof do tamë. Përsa i përket grurit që ju kam betur nari, ju kini të drejtë. Por ne qysonte të dërgojmë njerëz në përfshatrat tuaja. Do mirëmi vetëm me këshillat popullore. Me partin, me rinin që tua korin grurit tua fusin në parambar. E kemë ngeti, shoku Stavri. Tokë nuk ke, halle nuk ke. Njeri në shtëpi nuk të qanë. Ore mucho, a nuk e thua këtë nga që e lodhur shumë? Jam lodhur apo si? E po thajt këneta me thonjë. Po luftën. Nuk e filluam me një defekt? Dhe sot, luftësht, luft për bukën e gojës, luft për jetën e re, dhe të fitojmë! Nëse, ju vini vullnetar, edhe mund t'ikni, por e di si i thonë kësa jama, kësa i thonë të lesh shokët në baltë dhe të gëzosh borgjezët! Baje gojë Stavri, borgjezën e imbysim kanarë si krimrat! Shoko Stavri! Shoko Stavri, fatkeqësi! Ujën e të kanë qarë digën! Po njerëzit? Njerëzit shpëtuan? Njerëzit shpëtuan, po ujën e të kanë rrezik të thynë ujën. Po ti kushka? Shpi, baba. A të regojë unë shpinë ty. Po ju shprisni. Suar të punoni me tjetërën, por e tjetër përëndoj, kuptuat, përëndoj një herë për gjithmonë. Shoku sekretar. Ura,
Ku ti ishtë nërtuar për para një muaj, kurse juve për i kalbi punëtorët, nuj! Më të gjoni i lutem, nuk kam faj unë, më kanë munguar gurët. Gurët, po si? Dinamitin e përdore të gjithë për qarën e shkambi. O përse i një inxiner, a? Përse i një inxiner të gjallë t'i marë, përse? Të skatroni! Hajde. Nuk punon! Lera se më vjen të pëlcash. 300 pat! Një blokuar karrele. Puh! Në ujë shok! Ti presi ma vinuit! Funksionim ato pompën dhe nxjini ujë të paradigës. Si urdhoni, inxhinier. Armiqt po na sulmojnë nga të katër anët, zonë. Diga nuk do qaj kur po t'ishtë mbaruar me kohë. Ratë mbori në resileve. Nuk ka faj mbori apo sharra. A i nëjë sjellë gjitha këto pengesë. Mbori është njëri ndeshëm dhe i falodhën punë. Tem të drejtën ka të duhet mos kem besim as tek njeri, as tek tjetri. Duhet ndarë shapi nga sheqeri. Ti e zëmëruar dhe zëmërimi nuk letë gjikosht drejt. Vetë na kem suar të jemi duruar në punën me njerëzit. Dërsa me mbori nuk dhe prove. Unë për te vedorën zjatë. Ashtu me ndonë ti? Do përsh mirë t'i shkosh në shtëpi. Po për dinamitin që bërë. Mranë këmbët zjetë gjëkundi. Pa dinamit e kemi të vështirë, nuk qajtë kanal. Po vjen vjeshta, shirat, dhe në marë lumi. Ketë drejtë, të sonë, ketë drejtë. Shokumborja. Kush është? Jam unë, Stavri. Po flini? Mbrava. Mbra rruga këte e tash këte e mjerë. Urdroni. E marrë me mend përse kini ardhur. Ju i thatë gjitha që kishit për them. Tash ti su ngellet gjithë jetër vetë në të ngrinë të rikremshin e të mbarni. Ta marim shtruar shokun borja. Njëri ju kur nëzhet e humbet gjykimin. Unë mendin e kam në vend. Kurse ju e humbet gjykimin. Zuat më qunit mua sabotator. Nuk ju tha njëri sabotator. Është e vërtet ju folë rënd, dhe për këtë ju kërkoj ndjes.
Unë nuk jam komunist. Por edhe unë kam një ideal. Ti shërbej popullit. Një ideal kemi të dy shokun, Borja. Juve një inxhiner dhe i kuptoni shumë mirë shpëndodhë nga ndjerë. A keni menduar nëse kush na i bën gjithë dëmë? Njerëzit e pandërgjeshëm. Po kush janë ata? Unë? Ju gaboni kur mendoni keq për veten. Komunistët ju çmojnë dhe vënë dorën zjarr për juve. Unë ju pyeta seriozisht. Ne pas sabotatorët ata do ta gjejmë vendin që meritojnë. Patjetër. Por na ndihmoni që t'i gjejmë sa më parë. Mendoni për idealin tonë për bashket, shoku Borja. Natë në mirë. Natë në mirë. Është e qartë, shok. Krahas vështirësive të natyrshme të ndërtimit, këtu fshihet edhe një dorë që saboton. Ndryshe, nuk mund të shpjegohen rrëzimi i barakave, mungesa e hujit të pishë. Dhe veçanërisht, ky shkemb i papritur. Arsyet time të tilla shara, mua nuk më mbushin mendje, shoku zëvendësministër. Po, kjo është një dinakri e holl. Ata kanë menduar se shkembi nuk do të hapet mas i mungojnë mjetet. Unë kam dyshuar që kurozon për çështjen e ujit. S'ka asnjë dyshim. Drejtori saboton. Po jo vetëm drejtori. Po tashti duhet të bëjmë shok. Unë mendoj se po të rifillojmë hapin e kanalit sipas projektit të parë, do të ishte tepër vonë sepse do na zinte dimri. Prandaj shoku Stavri duhet të çajmë shkembin me çdo mjet, në mos me dinamit, me gjyle. E mira do të ishte të na sillin një drejtor tjetër, shoku zëvendësministër. Ku ta gjejmë? Një grup specialistësh janë në tërë Shqipërinë. Por një drejtori mirë mund të gjendet edhe midis jush. Mendoni edhe propozoni. Mund ta gjejmë. E përsa i përket çështjeve të tjera, do të krijojmë një komision të posaçëm nga qendra. Në luftë e shikoni marmikun, e kishim përpara syve. Kurse këtu uim shihet mbas sekreteve të ndërtimit. Duhet të studioni që të njihni këto sekrete shoku Stavrit. Sidoqoftë, ju duhet të tregoheni më vigjilent. Kjo është e drejtë. Pra tri çështje duhet keni parasysh. Armikun, çarrin e shkëmbit, dhe ndërtimin e urës në fatin e caktuar. Dhe për t'ja mbyllur armikut çdo të çarë, është nevojshme të organizojmë vullnetarët, si në kone luftës. Brigade parë, 750 veta! Brigada Dalip Kamberi, 1600. Sektori kanalit, 3000. Kuroja, 3000. Kur pas ka ardhur? Kam kohë këtu. Përse s'm ke lajmëruar? Nuk desha të të shqetësoj. Ku punon? Në Kne. Je mirë atje? Shumë mirë. Sa ditë e bukur është sot? Çdo gjë është e bukur këtu. E pas ka marrë mali bandilin. Mbas 10 minuta shkthehem. Që ka zëmbelaja me këtë njëri? Si shkon? Mirë, punoj. Në Knet, e? Në Knet.
Këtu paska dhe gjarprinj, ku je futur kështu rin? Këtu është bukur, çdo gjë është e bukur. Përveç rasteve kur harrojmë se jemi njerëz. Kur do të kthehesh në shtëpi? Kur thatë Kneta. Je në vete? Unë nuk të lëmë të rish këtu. Ne të dy e kuptojmë të ndryshe. Unë dua të bëj diçka, qoftë edhe të vogël. Ti këtë e quan shmënduri. Unë për ty do të jem gjithmonë një grua shmëndur. Ku shkon? Në shtëpi. Kthen tek shoqet. Rina! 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 Gati! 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 Ja dhe shkemi për e qajmë. Ta shtim duket se kënetë zjerdi fundi, apo jo? Sigurisht, sigurisht. Me lumë të ati që kujtua për gjyllet. Filojmë! Haj shpet! Pentoni! Filojmë. Gati. Jebi. Nuk në mbetë gjithë tjetëve se të qajmë digën. Digën? Po e sektorin borjes. Pikërisht. Në asë një mënyrë nuk mund të pranoj. Menon me për kokën, ingjiner. Jemi i para inaugurimit, e pëndodhe gjë plumbin apret si mu dhe ju. Kjo është marëzi. Të gjoni, zotin Borja. Unë me ju nuk deshe të përdor të drejtën time si drejtor, por nesër do të bëjë dhe këta. Që në bërë, Abdi? A i do të në marë me qafë? Zotin Borja, në rast se pa dashur i kam fyër, ju lutën të më falni, por kuptomëni. Jam shumë i shqetësuar. Na është besuar vepra më rëndësishme nacionale dhe... Ashtu është. Por atë që propozuat ju, nuk mund të bënd të asë tekniku me i thjeshtë. Në regull. Në rast se ju si përgjegjësi dhe specialisti kryesor për urën jeni ka që sigurt, unë hej dorë për e propozimit tim. Natën e mirë. Natën e mirë. Kemi që bërë. Duhet hegjim dorë, për ndryshe do bënim gabim fatal. Zyrak, lemro fulsi. Shoku Stavri. Çfarë ka ndodhur, inxhinier? Duhet bisedoj me ju. Urdhroni. Janë këto që më shkruan Abdiu. Çdo të thotë kjo duhet të heqim dorë. Kaneta nuk duhet të thajt. Karta e fundit na u doqë, zoti Fulc. Karta e fundit nuk është djegur. Ja. Janë mina të fuqishme dhe me sahat. U thuaj djemve të veprojnë shpejt dhe me guxim. Koha nuk pret. Si urdhëron.
Zëra Kaminga, në emër të popullit jeni arrestuar. Shokum Borja. Shokum Borja. Kjo nuk lejohet. Kjo është dhun. Kjo është diktatura e proletariatit. Lejka! Lejka! Përse u vini kryq? Ata janë gjallë? Sepse një kryq i tillë do të vijet së shpejti dhe mbi varr. Qofshi të bekuar. Shqipërinë e kisha këtu. Kurse dhe shti? Jemi lidhur me kantierin e madhë. Po fillon festa e madhe populore. Këneta e mallkuar u tha. E merë fjallën sekretari partis për kantierin e kënetës, shoku Stavri Lara. Shok, ne mbaruam një vepër të madhe, shumë të madhe. Nëntë muaj rjesht derdhëm djerës, derdhëm edhe gjak. Por me vullnetin tonë të qenikt, ne bëm atë që se bëndot për gjeset për një qerek shekullit. Ne i hapëm shtekun kënetës, dhe në për këtë shtek do të rjedhin ujrat e fjetura, dhe se bashkë me to, edhe varfëria, edhe sëmundjet, edhe arbiqë të pames. Ne dolëm fitimtar, se në dha kra partia jonë e dashur, partia komuniste! Ura! Thank you.